Unë e kom marrë se vetmia më ka pru. 10 vite më ka dek bashkëshorti, kom nej e vetmur edhe e kom zgjedh këtë shtëpi. Një qike kam, fëmi s'kom pas, s'kom burrë më shkaj. Tani dy të rëva marrë këtë. Veç në të nulla. Jemi mërzit që jemi ardhë këtë me tje. Mërzijat s'në pëna e hek kërkosh. Shumë jemi të knaqun, kur gjo nuk na mungon, bojmë aktivitete, dalim kur dojmë, vim kur dojmë. Unë quhem Fatema Gjuni, për ndryshe jam nanë dëshmori, vi nga Gjakova. Me 10 mars i boj 2 vite si jam marrë në këtë institucion, në shtëpinë e të moshurve, ku jam shumë krenare me stafin. Shumë jemi të knaqun, kur gjo nuk na mungon, bojmë aktivitete, dalim kur dojmë, vim kur dojmë. Sjelljet janë të mira, buzëqeshja është e mirë. Tana të mirat, kur gjo nuk na mungon. Unë e kom marrë se vetmia më ka pru. 10 vite më ka dek bashkëshorti, kom nej e vetmur edhe e kom zgjedh këtë shtëpi, ku jam shumë e knaqne, shumë. Aktivitetet si ma ndreqin ditën: qohem në mëngjes, pim kafe, na vjen mëngjesi, me tanat mirat na vjen mëngjesi, dalim e pim kafe në qytet me dasht. Festat e fund vitit shka një san si na shtrohet, me dark, me shka një san mirë e ma mirë. Dëshira për mi do 2026-ën, si zakonisht, si të na herët që e presim, që ashtu me musafir, me stafin. Tash kom ardhë, hale si kom bo një vetë. Hale si kom bo një vetë, që tash kom ardhë. Një qike kam, fëmi s'kom pas, s'kom burrë më shkaj. Tani dy të rëva marrë këtë. Edhe mirë po kalojmë, mirë po na presin. Qa me bo? Qysh e kalon ditën këto? Po e mirë po do të me kalu. Ka pak po punojna, ka pak me televizora, pak me telefon, po do të muhabit me qëtësu nervat, se vishë më të ranulla. Jemi mërzit që jemi ardhë të me tje. Po dalu me anë më ka herë, me shoqe, ka herë dalë edhe vetë, dalë. Dhe mirë për na presin, mirë, tana mirë, në regëll, s'ka problem kërgjo, po mërzjet s'në për na hek kërkosh. Prej flakt, mirë. Qysh e kaluve te frizerka? Vallaj mirë. Na kanë lutë për kafe, na kanë majtë në zetë aty, mirë bëllë, shoqet mira. Qysh ma mirë.